Aktori i madh Robert Ndrenika, një prej protagonistëve kryesor në debatin për ndërtimin e teatrit të ri, është prehur pro këtij projekti, por kërkon më tepër transparencë. Në një intervistë për Median e Shkruar, Ndrenika shprehet se nuk është kundër ndërtimit të teatrit të ri, por kërkon gjithashtu që të mos cenohet asnjë centimetër trual që i përket artistëve. Miku im, ka një keqkuptim të madh në gjithë këtë histori. E vërtetë është se Robert Ndrenika nuk ka qenë asnjëherë kundër ndërtimit të një teatri të ri dhe dinjitoz. Ajo që unë kundërshtoj është tjetër gjë, është përvecimja saj toke nga kushdo qoftë. Ajo hapësirë, le ta quajmë fush, sepse fush do të bëhet kur të ndërtohet godina e re, u përket artistëve dhe nuk duhet ta prek askush. Le ta marrin vesh të gjithë thelbin e shqetësimit tim në këtë protest. Mëtej Ndrenika i bën apel politikës që të mos përdorin këtë debat për interesat e tyre dhe të qëndrojnë larg kësaj çështjeje. Për qendrimin e Ndrenikës, ka reaguar edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, i cili e cilëson një lajm të shkëlqyer dhe garanton se nuk do të preket toka e teatrit. Lajmi i shkëlqyer që i madhi Robert Ndrenika është pro teatrit të ri. Asnjë milimetër nuk merret nga garancia për këtë, është një negociat ku aktorët dhe arkitektët bëhen pjesë. Me po këtë frymë bashkëpunimi që shfaq kaq bujarisht miku ynë Ndrenika për teatrin e Tiranën që duam. Më herët aktori Robert Ndrenika u shpreh se nuk ka qenë asnjëherë kundër ndërtimit të një teatri të ri, por thelbi i shqetësimit sipas tij është përvetësimi i trualit ku ndodhet teatri.